20.000 dolar nga një video live në TikTok, dëshironi të fitoni para nga rrjetet sociale. Eksperti IT-s tregon mënyrën efikase. Eksperti IT-s Said Dulevic shprehet se shuma më e madhe që është fituar nga një video live në TikTok është 20.000 dolar. Ai shpjegoi se një person i cili ka përdorur rrjetin social për të gjeneruar para, këtë e bën nëpërmjet audiencës që ngre. Në Shqipëri nuk fiton dot nga asnjë rrjet social, pasi jemi në një vend të vogël që as kompanitë mëdha nuk e marrin për bazë që ta fusin Shqipërinë për monetizim. Ata që fitojnë e bëjnë në adresa të huaja, por kjo kërkon verifikim, kërkon kartën e identitetit. Në momentin që jep kartën e identitetit, aty duket që je shqiptar dhe është e kod pastaj. Mënyra vetme për të fituar nga TikToku për shqiptarët është nga videot live, por ka një problem që 70-80% i merr TikToku shprehje.